Nëse mua sot më thuhet je e shëmtuar, nuk më pëlqen zëri jot, nuk më pëlqen çfarë do lloj gjëje, nuk më pëlqejnë flokët e tua. E vetmja gjë që unë do të bëj, do them, ok, bravo, shumë mirë, në rregull, jemi ok, nuk më intereson. Dhe është kjo ajo që unë ndjej. Pse? Sepse unë nuk e kam atë pjesën e sëmurë brenda meje që unë të prekem nga bullizimi i tjetrit. Kjo do kohë edhe do disa praktika për të përmirësuar dhe për të arritur për një personi. Nuk mund të reagosh një lloj sikur je i papjekur ashtu kur je edhe i pjekur, por hapësira ndërmjet papjekurisë, le të themi këtu jemi neve të papjekur dhe këtu jemi neve të pjekur. Kjo hapësirë këtu ndërmjet që të shkosh nga personi A në personin B, duhet të kalosh disa teste, okay? Dhe këto janë ato teste të cilat mundet t'i kalojnë për një periudhë shumë të shkurtër në kohë nëse ne do vendosim disa filtra në mënyrën e reagimit ton për çfarëdo lloj me situatat e jashtme që ndodhin, pra situatat që vijnë tek ne.